është gjetur një varez masive në Kishevac të Serbisë, në zonë e Rashkës. Pritet që të fillojnë gërmimet, ato gërmimet që bëhen me dorë për të nxjerrë mbetjet mortore, që besohet, mendohet që janë të shqiptarëve të Kosovës. Ju, me sa dim informacioni fundit është që ju keni kërkuar zyrtarisht nga qeveria e Serbisë që të lejoni të shkoni në Kishevac. Ka një përgjigje? Pritet një përgjigje? Po, Linda, s'pari një për këtë kohë tani që jemi duke kalu si popull, jo vetëm si shtetë, po si popull, duke na u ripërsërit historia 20 vjetë pas, edhe gjetje tash e këtyre mbetjeve mortore, 21 vite pas luftës është një dhimbje e dyfisht për familjarë. Edhe ne ndajmë dhimbje me ta, edhe do të tentojme, do të provojme çdo kushtu që ndrojmë afere, të lëvizim çdo gurë që është në dorën tonë dhe që është në kompetencën tonë që të ndihmojmë zbardjen e rasteve, jo vetëm në Kishevac, sepse ka disa lokacione në Serbi. Bëj fjalë për 16, apo jo? Ende nuk është e konfirmuar. Të paktën zyrtarët serb këtë kanë përfolur. Po, nuk kanë përmend emra sa jam unë ndjenjë, numra në fakt sa jam unë ndjenjë, mirë po duhet prisim deri zbardhët e vërteta e plotë. Institucionet tona, Komisioni Qeveritar për Zhdukurit, ka qenë aty edhe Institutet i Forenzikës. Mirë po, më pas nuk kanë marrë një ftesë tutje se si do zhvillohen gërmimet e më tutjeshme, zhvarrosja dhe procedura tjera cilat parashihen në këtë proces. Pra, kjo më ka shtyrë edhe të bëj normal në koordinim edhe me këto institucione, të bëj kërkesë që të shkojmë dhe të shkojmë nga afër se çka po ndodhe dhe a janë duke u aplikuar gjitha standarde ndërkombëtare rreth këtij procesi, shumë dëmshëm për Kosovën. Në fakt, do duhet vetë shteti sërbë të interesohet, mirë po ne e dim që ata e kanë politikë shtetërore, fshehjenës të vërtetës, mohimin e të vërtetës, si që kanë bërë edhe më parë, edhe nuk është diçka e re përsa i përket qasës tyre, mirë po ne do bëjmë gjithat që kemi në dorë, sepse e kemi aplikim dhe duhet ta dërgojmë, do të ta ndriqojmë të vërtetën deri në fund. Edhe çfarë ka ndodhur? Ka një përgjigje? Jo ende, ne kemi një marveshje të shkëmbimit vizitave, është marveshje e Bruxellit, dhe aty përcaktohet procedura se si të veprohet në rast të vizita të nivelit të ministrave. Nëse 72 orë nuk ka përgjigje fare, atëra e konsiderohet si miratim. Dhe kështu tani po presim, nuk besoj që e kanë luksin që të na refuzojnë në këtë kohë, ku ata do të duhet ndihen turpruar për gjithat që kam bërë dhe do duhet të kërkojnë falje dhe vetë Vučić dhe gjithë Vulin dhe gjithë tjerët që përdorin gjufyse ndaj shqiptare që kanë qenë pjesë marës në atë kohë me regjimin kriminal të Miloševićit, duhet vinë aty dhe të shikojnë nga afër se çka ka ndodhë edhe cila është ajo punë mbi cilën ata kanë qenë pjesë marës dhe jo vetëm të kërkojnë falje për të ndihen turpruar.